расщепни, мне расщепни. Кушт качит мы клюни, и кипасчен не зонеран, бура те леот и тиршинан, кипас шумт мира и шум бегати, не вась за тбу краме дьем три, я эвен шум, ара и баштина ме амут барда ме пуш ладина, ме бура трима ме град длира, тиндер ед шойет, Kishen Maimira. Edhe në mendje merdi vetëm on Aziz Jerman, ju jeni ajdut fushën e zut. Kam gërtit me të madhe me gjithse isha me fmin dorë. Me vërtet më shprishu gjaku, përveç jam vetë smur nga mushkrit, kam dhe qunin me azëm, por kam parë gjithë ato njerëz që vinë dhe nga lagje tjera këtu, është e vetëmja gjë që mund merrni majër dhe këtë nai bllokon. Si mal me bor, si fush me lule ke basken veshun, shodje me crule, është kametun, Ashemën, ashbes, vetë ti kena prish për faqet zez, shqiptar, ndër vlazën jeni tu vra. Temën vlajtë, e fashistat ke që vlajtë që aflo të një. Natën o natën, si fushër që dhe filmit Tonga dhe shok dhe ti, që uazun natën Gjermanët, këta uazun fëmive. Do quhen grek, shkjeti sa tjerë, o jeni vlezër të gjithë mërtë mjerë. Vjen shqiptari zi, ju shtrohet në votër, ju rëmben vajz, ju rëmben motër. E qanë sot rinia, qanë bashkë me ne, sera shqipnia me faqen dhe, e si kam met as buk, as hit, as zjarm në votër, as drit, as pish, as gjak në rëfaqe, as nder në shok. Këtë farë trimneshe që soda shmek, këtë nanë të vujtëm, a do të lam që shqiptarinyt, ta shklas me kam, jo, jo kur! Këtë marë, as kush se do, këtë faqet zez, gjithë kush malko, qonju shqiptar, prej gjumit, qonju! Gjithë si vlazëm, një besë shtërngonju, E mos brahtisni jo, kisha e gjamia, veç e para fej për shqiptarin, a shqiptaria.